Через то объект его близнецы это проявляли все деньги. Там бегут скелет пара дитрадита. Ну, то им дыша по ними, то сюда фирма дзюкей кулера шали. Там пара сюда пьян позвор, то сидит дэ... Я не говорю на пара, то просимет мэ... Estou com um grupo de cozinha. Estou com um menino em apartamento. Eu tive... Eu sou um gabriel. E aí? Chega. Chega, Dom. Tu e mim, Katin, mbi dishanë se tosh. Ky muri është bërë komplet nga e para, ka dhe një mur tjetër po ashtu që është bërë komplet nga e para. Familja është pajisur me gratën e rekonstruksionit, por nuk mund të bënte punime brenda, ka mbaruar çështja e fasadës. Merr dhe punë si në rast tjetër. Dhe me të mbaruar punë ne, sa do fillojmë të bëjmë riparimet e brendshme, pasi ai fondi 5 milionë që kemi vënë në dispozicion do të bëjë për sëbatimin e dyerit dhe pllakët e tyre më radhën. Apo e kemi marrë? Një do mui bëndusin. Tani... Marim punë me të tjerë, në të të rëndë. Tani ju e dini që ne po bëjmë maksimumin. Jo a i sot e donë, sepse koha është mbredi, nuk kërë që i bënd. Do kuna kuna dhe. Rëndësishme është që përsa i përket familjeve që janë në qytet me të halë janë në rëshpia, ju janë një rëshpia me qëra. Edhe atë shumën që ju bëjnë regullime dhe brëndshme, ato që mund të bëjnë të keni, të një në është dashur një proces një tërë, sepse ka qenë një halë që ma me verifikime, me dokumenta, me antimime, me riverifikime, dhe pastaj me projektet. Tani gjithat në bani janë punë, kemi dhe dy lotë. Kemi dhe dy lotë, po. Që do të rëgohëm, po janë 7 lotë në rap, që për një disë dhe përbashta. Po këtë rrasë është punë, punë, në më dhe punime është që duhet në bëj një mur të tërë, ose një ndërhyrje masive në disë apartamente, që se bëndot me dhe medet. Ka qënë fasadës, të dhe në kjo? E qënë, dhe qënë. E qënë, kur temë fasadë, më të të një parimi së përfajsorë, në shqyde. Kur që përbindisë dhe përnë shqyde të një një gati, që që duhe me të bërë të mund filoni pjesën tuaj të tyre e parimi në drogle. Edhe rëndësi ka që ditë në i, që keni karuar ka Ministër janë 372 objekte që e i parohë. Palatëve. Brënda palatëve, bëra po i formë objekte dhe loteve, 372. Në familje tjetër, po që e të shokëm që mundi është bërë nga e parë. Ka qënë Italië dhe me qësë se fillon punë, duhe që të hapë apartamentin, edhe plus që të fillon pasa pjesën tjetër me sa i takon ambientëve. E keni marrë atë pjesën të ujë për i barimit? Është bërë një punë shumë madhe, themi se tani jemi në... Dhe më tonë, ka marrë së gjithje situata për sa i takon problematikave të dhëse një të të keshit. Janë likuzuar... Dhe në dësë katë, në shqipu në që në kamerit? Dësë katë, në situatën e ka pak më të mbesë, po ne kemi rëdhë 153 palate, të cilët kemi filluar procesin me projekteve. Në timin e projekteve, do të fillojmë proces në riporsimi dhe që ka dhe në të rrasë në tonë, si që bërë me dësë një shtreshje, një taj që të datë me dësë katë. Êshtë pak më komplekse, se sa jo ka shqapërcim strukturalë. Dhe kjo është një palat tjetër, i përket një lojë tjetër. Tu janë më shumë familje, kjo zona ka qenë me dëmtuar, asaj në tonë të të në një raport. Dhe bravo, janë 23. Po, 23. Mund të apitem një të njërë tjetër, pas
shmejtë, po ajo që është rëndësishme është që të ndëme lëkurë, që kush. Muratur, nuk janë ndëme në strukturë. Me përfundimin e këtyre loteve, bashkë me nëntën, në më thënë që ne të përri të ndërojmë, ne do kemi rreth 22-23.000 persona të cilat do t'i kthejë në jetën normale. Ajo është patjetër, edhe ajo është pjesë. Jemi fokusuar tek kallarët e mëdha të treshat, pastaj do kalojmë tek disa dyshat dhe dyshat më rrafë. Kemi fokusuar tek një lot tjetër në qendër qytet të Zdai. Pas problemeve të kryesore, ne kemi një qytet që sa i takon ndonjë më shumë.